Mirëmëngjes. Sot është nuk e di, ditë e javës. Okay. E diel, e hën, e martë, e mërkur, e entë, e premte, e shtunë, e diel. Sot është e premte, kort, punon sot, por asnjë më punon sot. Është ditë të pushime. Pushime. Yeah. Okay. Në april ne shkojmë në Durrës, në Tirana, për të vizituar vendndodhjet në Shqipëri. Beka ajo ishte në Shqipëri. Pesë vjet më parë. Ishte në Shqipëri 5 vjet më parë. Ne shkojmë për të vizituar vende me interes të mision e saj. Ne ham qalp kikiriku dhal një kohë dhal. Ne shkojmë kishës në Durrës dhe ham furre buke dhe kreperia dhe proper pizza. Në restorant në restorant flasim me kamarier ne duam një tavolinë për 4 person. Ju lutem.
Duam një tavolinë për 4 person, ju lutem. A mund të shoh menun, ju lutem? A mund të shoh menun, ju lutem? Menun për drekë. Dua një gotë të qumsht. Ja. Preferua një gotë të ujë. Duhet të pi ujë. Duhet të ha gjërat tipika. Gjëra tipike. Ushqim tipik. Sa sa byrek. Sigurt. Dhe kos dal një kohë. Tavkosi, speca të mbushura, tas kebab. Nuk dua bamje me mish. Mish, po, bamje, jo. Bamje. Është bamje. Aha, okra. Ryan dhe unë hëngrëm pamje. Hëngrëm pamje. Bamje. Hëngrëm bamje pas 2 ditë. Nuk ne pëlqen. Bamje është çuditshme? Jo. Është sa pelte. Nuk më pëlqen djesia në gojën time. Përsosur. Ambësira duhet të provar, no. Jo. Duhet të provoj. Duhet të provoj ambëlsira kurabje
Ndoshta. Ndoshta? Ndoshta tu... Tulumba. Mamir duhet të provoj mish. Mish dhe byrek dhe fruta dhe perime. Patate, kastravec me domate dhe djath. Djath. Po. Kur kërkojmë për një tavolin, kur mbarojmë, kur të mbarojmë, kërkojmë për faturën. Faturën ju lutem. Sa kushton byrek? Sa kushton kjo? Okay. Ku është banjoja? Tualeti. Ku është tualeti? Në të majt? Jo. Në të majt? Në të djath? Drejt? Në të majt? Në të djath? Është këtu afër. Jo larg nga këtu. Mund të më ndihmoni? Duhet të gjej restorant. Duhet të gjej restorantin me emri. Okay. Mjafton për sot. Mirupafshim.